Operacioni i Erion Veliajt për të shpallur coming out të disa vipave të showbizit shqiptar, apo si që i quaj në Kosovë, estradën, si afrim me pëson, është një logjik PR-i e dal mode prej shumë kohësh. Kjo pasi dihet tashmë që edhe vipat janë pjesë normale e shoqërisë dhe kanë edhe ato interesat, vizionet, këndvështrimet, logjikën apo tifozlëqet, janë diçka normale që i ka gjithkush. Por koncepti i imponimit të mendimit të tyre nga disa njerëz të superpaguar, që edhe për këtë shërbim bombardohen me para pafund, kanë bërë që mjeshtrat e imazhit të largojnë politikanët nga njerëzit e rëndësishëm, mos nxjerrin në ekran, të mos nxjerrin në ekran aktorë, muzikantë që pavarësisht se janë të dashur për rolin për notat, si a merr kush për bazë se ose e kanë mendimin të kondicionuar nga substancat që mbajnë adrenalinën në maksimum, ose janë të varur tërsisht nga interesat pragmatiste. Dhe sa kohë që në politik nuk ndodh kjo dyndje, dhe ka kohë që në politik nuk ndodh kjo dyndje vipash. Ka shumë kohë. E mbani mend stereotipin e John McCain me mekanikun Joey për treguar se politika u shërben njerëzve të thjeshtë e jo celebriteteve, por Lalieri ka rikthyer një modë antike të nxjerrjes në publik të të famshmëve që qen kanë bërë socialist. Nxori i Iris Luarasin që të gjithë e dinë se ju kam birë në bark, sa te Fevziu, sa te Eni Vasili, që mbron qeverin pa pushim dhe për këtë, të gjithë familjen e ka të punësuar në shtet dhe vetë merr fonde palimit nga qeveria për shoqatën e saj, ndërkohë që është pedagoge Universitetit të Tiranës për të trajnuar gazetarët e rinj. I bukur trajnim ky. Nxori Vikena Kamenicën, artisten e dashur e simpatike për shumë njerëz, por që të gjithë e dinë që është socialiste me rrënjë, normale, fund të fundit. Po Vikenën e kanë qef edhe demokratët për performancën e saj, përse Lali duhet ja dëmtoj audiencën artistes së mirënjohur. Doli edhe Bobi, misi i paoksidueshëm Valbona Selimllari, të cilën i madhi Paulin Selimi, kur i kërkua në televizion se si duhet ta kishte mbiemrin, ndryshe përdori batutën për Bobin, pikërisht si kompliment ndaj bukurisë së saj që nuk venitet kollaj. Por çfarë do na jap Bobi politikisht? Vetëm mendon kështu e bukura e reklamave të Dekas, edhe ç'lidhje ka? Ramiz Alia në vitin 1991, në mitingjet apo takimet e PPSH-s, nisi të merrte pranë edhe disa aktore këngëtar që nuk i kishin dorëzuar teserat dhe nuk ishin kaluar me PD-n, si thuajse pjesa më e madhe e komunistëve. Kënaqeshin për krasit e PPSH-s kur shihnin VIP-at që i kishin ndjekur në teatr e kinema, që nuk ndryshuan sipas erës, por ajo ishte thjesht për treguar se komunistë kanë vetëm biroja e atrofizuar, por edhe dritëroi, Reshat Arbana, Violeta Manushi, të cilët e mendonin vërtet dhe kishin mendim, e çfarë mendimi, por vetëm kaq, sepse u treguan të kujdesshëm dhe me fansat e krau tjetër. I përdori Sali Berisha në të ashtu quajturin Vizion 2000, ku arditi i biros, por edhe vet Bobi që sot e përdor Lali, e shumë artist, u çalltisën në serinë e koncerteve që sponsorizuan firmat piramidale në një tur fantastik në të gjithë Shqipërinë, ku në koncertet e Sander Gjokës e Redon Makashit, shkonin pa masë dhe socialiste e pa parti të kënaqeshin me evente pa leke live të njerëzve që i pëlqenin. Po kjo sërish nuk është politik, pasi Sander Gjoka, edhe pse të gjithë e dinë se ishte me PD-n, nuk fliste, po këndonte dhe i kënaqte të gjithë. Në vitet 90, Slobodan Milošević doli për të mbrojtur Jugosllavinë e tij të përgjakshme me Lepa Brenan, një divë vërtet jo vetëm në Jugosllavi, por në të gjithë rajonin, por që më pas e bojkotoi. Më vonë Milošević dilte me Cecën e Arkanit, e cila normalisht që do të mbronte të shoqin si VIP-et tona të lidhura me narkotrafikantët që qanin në televizion e përbetoheshin për shpirtin e mirë të partnerëve që i furnizojnë me miliona. Por ç'mund t'i jap socialistëve Bobi e Iris Luarasi apo edhe elektoratit gri, një fushatë totalisht idiote që i është kthyer bumerang Erion Veliajt. Shiko rrjetet sociale si e sulmojnë aq egërsisht për këtë strategji, sa realisht nuk do të bënin sikur Lali të bënte thjesht detyrën që i ka ngarkuar Babloku, pra që të karikonte mbështetësit e PS-s për një mandat të tretë. Në vend që të inkurajojë socialistët real, që edhe në ditë me shi e breshër e votojnë partinë e tyre vetëm për të mos kthyer Sali Berishën e Ilir Metën, Lali i mjaftit që rrëzoi PS-n nga pushteti më 2005-ën, u asjell shpirtin në maj të hundës, duke afruar të njëjtë personazhe që sa hapin gojën thon: "Lek, lek." Dhe po e sulmojnë kaq keq. Sa Lali po kthehet gati në një figurë aq të urryer, thua sa likja e Mona. E pse? Sepse urren njerëzit normal, ata që në fakt në ditën e votimit janë fuqia reale. Bobi ka për t'ia fut për në bodrum çezme, sepse nuk është se ka votuar ndonjëherë, sepse s'ka nevojë. Lekët i ka marr nga çdo qeveri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.